Kolegji Evropës dhe Tiranës do të hapë dyert për vitin e parë akademik në shtator, ndërsa shifrat e aplikimeve i kanë kaluar të gjitha pritshmëritë. Çelëm procesin e pranimit në tetor dhe sot se kemi marrë 241 aplikime nga gjithë rajoni, nga vendet e Bashkimit Evropian, për zgjodhën paraprakisht më të mirët nga numri përfundimtar, në fakt kishim 34 komsi. Rektorja Kolegjit Evropian Federica Mogherini këtë herë si përfaqësuese degës së Tiranës për kolegjin firmosi marrëveshjen me rektorin e Universitetit të Tiranës dhe ministren e Arsimit Manastiriu, që është shtëpia e re e Kolegjit në Tiranë. Të jenë ambjentet e siguruara nga Universiteti i Tiranës në një ndërtesë të quajtur Liria, një simbolik e veçantë kjo. Në një ndërtesë për shkak të domethënies historike, vendi ku studentët shqiptar historik dhe ku bën histori me nisjen e rrugtimit drejt demokracisë dhe lirisë. I impresionuar për shifrat e aplikimit në Tiranë u shpreh edhe komisioneri Varhelej. Por jam vërtet i befasuar nga shifrat. Në thelb pra, Tirana do të bëhet edhe më popullore se Brizhi, dhe moti është shumë herë më i mirë. Ajo çfarë do të ndërtohet edhe nga pikpamja arkitekturore, do të jetë diçka që do të ndryshoj shumë edhe jetën ekonomike këtu në Ballkan, se BE-ja ka mbritur në Tiranë. Rektorja Mogherini foli për një histori suksesi, ndërsa u shpreh edhe më optimiste për të ardhmen. Brenda 5 muajve do të kemi një histori mjaft të konsoliduar suksesi. Është vetëm fillimi. Po presim të gjithë, kaq me padurim që të bashkëpunojmë ngushtë, sidomos. Kryeministri Rama mirënjohjen ja shprehu kështu Mogherinit. Nuk e fsheh dot kënaqësinë që të kemi Federikën që i afrohet asaj pike ku ne ofrojmë në shtetësinë shqiptare do tjetë më shumë se sa një nder që ta konsiderojmë atë si një qytetare shqiptare. Kolegji Evropës në Tiranë, i cili u përurua më 16 tetor, do të nisë me një program akademik për çështjet evropiane për studentët dhe profesionistët nga Shqipëria, rajoni i Ballkanit Perëndimor, Bashkimi Evropian dhe më gjerë.